Bricjapi është shenja e 10 e zodiakut, që daton midis 22 dhjetorit dhe 19 janarit. Bricjapët janë të zgjuar, punëtor dhe të rësisht në kontrol të fatit të tyre. Ata janë gjithmonë në gjendje të arrijnë atë që kanë në mendje, si në aspektin profesional, ashtu dhe në atë personal. Shpesh konsiderohen kokfort, thjesht sepse arrijnë gjithmonë të marrin atë që dëshirojnë. Bricjapët ndjekin rregullat dhe respektojnë hierarkitë. Ata mund të ngjisin lehtë shkallët e karrierës dhe janë të aftë të kryejnë investime të suksesshme. Bricjapët janë të lidhur me familjen dhe traditat. Për ta, aparenca është e rëndësishme dhe kjo i bën ndonjëherë të anashkalojnë ndjenjat. Ata janë miq besnik dhe partner të vërtet, mbështetës me sens humori që shpesh e shfaqin vetëm me ata njerëz që arrin t'i njohin mirë. Kësaj shenje i përkasin Kate Middleton, Michelle Obama, Bradley Cooper, John Legend e Orlando Bloom. Ndër personazhet e njohur të sferës publike dhe atë të spektaklit shqiptar, mund të përmendim Alketa Vejsiu, Ben Blushi, Samir Mane, Robert Ndrenika, Gjemi Sheu, Albinako, Sara Hoxha apo Eliza Dushkun. Ja pra rikthehemi në studio dhe është një temë shumë e bukur. Unë gjithmonë e pres me shumë dashamirësi në studio Lindita Duron, astrologën e programit, e cila gjithmonë do të na sjellë hartat e personazheve të njohur, sidomos shqiptar. Lindita, faktikisht në këtë insert dëgjuam anët më pozitive që kishte Bricjapi. Nuk e di nëse vërtet Bricjapi është kaq i mirë sa që dëgjuam aty. Do me thënë i disiplinuar në punë, karrierist, i lidhur me familjen, por... Disiplina, organizime, përgjegjësia, rritjet, cakton kufit, bën struktura, udhëheq grupin, mençuria është shumë e madhe tek personat në shenjën e Bricjapit, puna e tyre është e pa lodhur, nuk lodhen. Bëjnë gjithmonë skica, struktura, si do të arrinë qëllimat. Mençuria pra është e madhe, për këtë arsye po, janë persona angazhohen, me plane dhe të kalkuluar. Po, duke qënë se janë, po, duke qënë se janë shojnë tokë, gjithmonë nuk e qëndor nga qëllimet e tyra, kalojnë situata shumë vështira, ndoshta, do me thonë, heci në për shtigje që jo të gjithë në ecim, në për situatat vështira, rezikojnë, ngulmojnë, dheri sa t'jarin qëllimat. Është simboli i visë malit, edhe ta mamë si dhja e malit, heci në dheri sa t'arin majtë malit. Ky është simboli Bricjapit. është në për krenarën e Skënderbeut. Po? Do me thonë edhe është shumë bullimë i dashur i Zotit, letë themi, në mënyrën se si ngulmon edhe se si ecëm gjatë jetës duke kaluar vështirësit. Po, a është në gjendje që një Bricjap të bëj keq, duke qenë se duhet të arrinë atë majën e malit për të arritur qëllimet? Nuk mendoj që diskriminon njerëzit. Do të thotë gjithçka një Bricjap për të arritur. Jo, nuk mendoj që Bricjapët e bëjnë këtë gjë, është simboli i disë malit që bën shtegun e vet derisa ngjitet në majë. Nuk ka lidhje se dëmton të tjerët, absolutisht. Nuk i dëmton të tjerët? Jo, nuk i dëmton të tjerët, sepse bën rrugën e vetë në jetë. Edhe e di që jeta ka vështirësi, është shumë i qartë, do me thënë, e ka mençurinë se si duhet eci. Udhiqet nga planeti Saturn, në orbitë është 29.5 vite, është orbita më e madhe ndër planetot e tjerë, pra, do me thënë, personi ka rritje më të mdhaja, mund tjetë shpia më e madhe karjera, më shumë vite. Bën më shumë zhvillima dhe prosperitet gjatë jetës. Është një shenjë që kërkon me gjërat materiale. Gjërat materiale, gjithmonë, sepse duke qenë se është shenjë tokë, synon vetëm të gjërat materiale. Pra, është materialist. Aty finalizohet botë kuptimi e Bricjapit, kur ka gjërat materiale për parasyve. Nuk është se, dhe më thënë, nuk është se është shenjë ajri ose shenjë ujë. Emocionet janë shumë të fshehura, nuk dallohen. Nuk e shfaqin emocionet. E quajnë se ofendim që të shfaqin emocionet. Kush jam unë që të çaj para teje? Nuk mundat Bricjapi, nuk e bën. Jo, nuk e bën kurrë. Në raport me shenjat e tjera, cilat janë shenjat në të cilat Bricjapi shkon më mirë dhe më keq? Ujor Bricjap shkojnë shumë mirë, janë edhe në martesë shumë të mirë, janë dhe shok ngushtë, rrin bashkë edhe në hartën zodiakale dhe në jetë. Është shumë mirë. Mund të martohet me ujorin. Shenjë ujë, shenjë ajri dhe shenjë tokë. Me shenjat e ujit mund të shkojë më mirë. Do me thonë,
me shigjetarin nuk është edhe aq mirë se shigjetari shojnë zjarri, britësia apo duan të bëjnë ligje, nuk është se. E kuptoj. Ndërkohë që do të ndjekim edhe disa foto me personazhe të regjia për të komentuar për britësiapët Alketa Vesiu. Si është harta Alketa Vesiut? Alketa Vesiu është një personazh shumë i njohur, është nuk është fiks britësiap, është midis ujorit dhe britësiapit, prandaj e shohim duke bërë emisione për Peter Panen. Pavarësisht autoritetit, i pëlqen shumë që të merret me fëmijët e ka kështu të lindur atë pjesën. E do shumë atë pjesën që të luaj me fëmijët dhe për këtë arsye bën dhe këto emisione. Bukuria, moda, sigurisht që bie në sy. Filozofia. Ndoshta janë këto që ndjek programat fizika. Po? Aerobia, ndoshta, gjëra të tilla. E ka, është shumë lartë të ky personazh. Mund të bënte shumë mirë edhe një trajner sportiv, për shembull. Alketa Vesiu mund të ishte një trajner sportiv. Patjetër, po, ka shumë forcë planetare në lidhje me aktivitetin fizik. Ne ja njohim ambicien e Alketës, normalisht që është fusha e televizionit, spektakli. Po, duke qenë se është midis britësiapit edhe ujorit, në këtë kohë zgjerohet karriera, shumë zgjerohet karriera, programet janë më humanitare akoma, sepse Alketa nga britësiap po kalon në ujor tashmë. Është 19 janari, pra është kufiri. E kuptoj. Është që në të dyja, do më thënë edhe britësiap edhe ujor, po ndërsa tani ka qënë vetëm britësiap, tani do futet më shumë të kujori. Se? Përshka këtë moshës? Jo, përshka këtë moshës, po tashmë ne jemi futur në moshën e ujorit. Kaluam nga hierarkia e britësiapit edhe kemi lëvizur në kohën e ujorit. Kjo ndodhi në kohën e pandemis. Boshti tokës ka lëvizur 1 grad dhe për këtë arsye Alketa del në ujor. Fushën e ujorit, më shumë se sa në të britësiapit dhe kariera zgjerohet. Kariera zgjerohet. Është në ngjitje, do të thuash? Patjetër që është në ngjitje. Do të ketë shumë përfitima, do shijoj shumë, do me thënë këtë kohë, këtë kohë ka aspekte pozitive për mirësohet kariera, shumë bollik do të ketë, pra do të ketë, do me thënë, shpërblimat, do të vinë, dhe do të zgjerohet fusha e karierës. E kuptojmë, dalim në personazhin tjetër? Do punoj pak më shumë jashtë orarit, po gjithsesi unë besoj që gjithë britësiapët punojnë më shumë se ç'duhet. Do t'i marrësh problemat. Tek Ben Blushi. Kemi Ben Blushin. Atëherë kemi nuk kemi një personazh kritës. Kemi një personazh kritës tjetër që merret me filozofi shumë. Kultura tuaja, filozofi, ligji, hap librat edhe shumë marë, do me thonë. Filozofia është shumë e madhe, personi di shumë. Di gjëra shumë, ka shumë diturit madhe. Po? Ky person asjell inovacion, asjell ndryshime, përpiqet me gjithë diturinë e vet që të bëjë ndryshime, pavarësisht se ka kundërshtar, domethënë, po shpalos këtë dituri të madhe. Filozofia, domethënë, është gjëja kryesore. Politika do të jetë sërish ambicie e tij, do ta shikojmë sërish në politikë? Unë mendoj se duke qenë se është shumë i ditur, kjo dituri duhet të shpaloset, pra duhet të qëndroj pavarësisht përpjekjeve të kundërshtarëve të tij, sepse normalisht kështu funksionon e kanë hartën e vet që ka kundërshtar, po pavarësisht përpjekjeve duhet të po janë kundërshtar për shembull që kanë të bëjnë me ndoshta në krahun pak a shumë të lloj të vet apo po, kundërshtar në filozofi, në politikë, në ndryshimet që do të bëj, do më thonë. Kundërshtar në idetë e tipë, që ide. Do ajtë të shfaqë. Po, ky person është shumë i ditur, mendoj që do të bëj vëndin e vetë. Mendoj se po. Mendon se ai do të ketë një rikthim në politikë? Mendoj se duhet vazhdoj, për shkak se duhet shpalosi diturin e vetë. Që e ka me shumicë lidhje me ligjin, reformat, ose inovacionin. Pavarësisht se nuk është tani koha, do me thonë, lëvizja planetare siguron që do ketë ndryshime dhe do të bëjë vëndin e vetë. Kalojmë në personajin tjetër. Kush është regjia? Jamie Shell.
çfarë do të ishte Gjemi nëse nuk do të ishte person publik, artiste, do të ishte filozofa. Filozofe? Po. Gjemi ka shumë dituri nga kulturat e huaja, publikimat, do më thonë, arti, bukuria, janë shumë të theksuara. Karriera si do të jetë? Karriera e Gjenit, dashuria. Karriera e Gjenit deri në 2026 do të vi duke u rritur, do të ketë mundësi të reja, do të marri përfitime shumë. Do të bëj kurse të vetë përmirësimit, pra do të studioj më shumë si të bëj gjërat më mirë dhe do të jetë e destinuar që të përqafoj aspekte pozitive të jetës. Pra kjo gjë vjen duke u përmirësuar edhe më shumë. Shpërblimet janë shumë të mira, do me thënë do të ketë plot në këtë kohë, do të argëtohet, dhe çdo gjë që do të vinë rrugën e vetë është merituar. E kuptojmë. Ka rënë tek personazhi tjetër? I punës. Eliza Dushku. Eliza Dushku, ja ku e kemi? Po. Eliza Dushku do të... është aktore që bën këto filmat... Po. Më thonë me imaginativ, ose që kanë të bëjnë me imaginatën. Pak në fantashkenc, po? Karriera rritet për gjatë kohës, dhe në fundin e 2024-ës, ka të ngjarë që zgjerohet edhe familja, prezentohet me persona të rëndësishëm, me reputacion të lartë, që e ndihmojnë e përkrahin talentin e saj, dhe do të kënaqet me këtë periudhë të mirë në jetën e vetë, do të zbuloj akoma më shumë artë brënda vetës, pra do të manifestoj, letë themi që është aktore dhe tani po këndon, ose po performon ditë shka tjetër, pra zgjerohet arti, do shfrytëzoj këto mundësi që i vinë jetën e vetë, ka mundësi të reja, shpalosen pra talentet, dhe do të përfitoj nga këto talente, do të rriten financat, çdo që përmirësohet. Pra do të shtoj familjen, dëgjova një. Po, familja zgjerohet, si rezultat zgjerohet familja. Do të bëhet me fëmijë në të ardhmen apo do të martohet? Mund të martohet ose do të njohë këtë personin e rëndësishëm që do të mbështetet, pra le të themi, që do ta ndihmojë në rrugën e vet. Sepse është e martuar. Mund të ketë edhe fëmijë, mund të zgjerohet familja në këtë rast. Kalojmë tek personazhi tjetër, Britjap, Kiara Tito. Kiara Tito është një personazh fantastik, do me thonë, nuk ka kohë të lirë, tërkohën është duke punuar, edhe në kohën e lirë, edhe në punë, me thonë, ja përkushton gjithë kohën punës. Po Luizit nuk i kushton pa kohë? Meret me bukurin, shumë, do me thonë, ka një sytë mpret për bukurin. Si të shkoj lidhja e tyre? Lidhja e tyre është shkon shumë mirë, lidhja ka qënë romantike, tani është forcuar edhe më shumë. Personat rinë bashkë, kalojnë këto situata bashkë, do me thënë. Si e shikon të ardhme në tyre? Pa diskutim, ajo është edhe 7 zënë, këshu që do të bëhen edhe në fëmi? Këta rinë bashkë një kohë shumë të gjatë. Dherë në fund të jetës, ndoshtë, rinë së bashkë këta dy persona. Janë shpirtra binjakër, si deja vu. Jemi takuar dikur dhe u takuam prapë këtu dhe na duket vetja si kur jemi shumë të njohur. Pa, deja vu. Edhe duket që është deja vu se, më thonë, ato ndjesi t'jep, që këta dy veta kanë shumë vite që janë takuar. Si është Britjapi në martes? Britjapi në martes ankohet gjithë kohën, po shkon gjatë. Shkon gjatë, një Britjapi më thonë shkon gjatë në martes. Po, mund t'a dëgjosh që ankohet gjithë kohën dhe vazhdojnë të jetoj aty, nuk është se lëvise, është në toka. Britjap me gafore, sepse Kiara është Britjap, Luizi është gafore. Po pra, Luizi siguron emocionat. Që Britjapi nuk i ka, sepse Britjapi ka regullat. Do përsh detyrat e shtëpis, do përsh këtë dhe këtë, se nuk të lejoj. Ndërsa gaforia siguron emocionet edhe është mardhonje shumë e mirë. Gaforia është shënjui dhe toka. Pra toka e vaditur në këtë rast. Toka e vaditur me ujë, po. Po pa tjetër, imbushur me ujë edhe emocionet i siguron Luizi, për shambu. Personi punon shumë, do me thëmë, përdorë kompjuterin, bën artë, i kushton vëmëndje bukuris. E kuptoj. Kur të kalojmë pastaj në shenjën e gaforës, atërë do të flasim edhe për
personin tjetër. Mirë, Lindita, unë të falenderoj shumë që ishe në studio me mua dhe që na solle hartat e personazheve të njohur. Dhe sigurisht do të takohemi tek ujori, apo jo, në muajin e ardhshëm. Miqtë të dashur, kjo ishte pasditja për sot, bashkë do të shihemi nesër në të njëjtën orë 17:05 këtu tek Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharit. Ju pafshim deri atëherë.